po rikthehemi përsëri së bashku me defatoret Shami Kuqet. E provova me këtyra po disha në Isan, nuk e besoj që kom bo diçka, po gjithsesi defin po e tërzoj tek vajzat, ku tashmë vetë se i kam në studio, afër me Laura Hamdiu, e cila vjen nga Shami Kuqet së bashku me Erlizën, Gresën dhe Eronesën. Mirë se erdhët, është shumë kënaqësi që kem në studio. Edhe faleminderit për pozimin e defit. Kush po ma jap notën? Ha? Tre. Tre, oh. Nejse, me provu e provova. Po gjithë të më kikë, se ke punën e vetë. Shumë kënaqësi që ju kom në studio, faleminderit që një pjesë e emisionit 410. Pse jo, me ju pas në studio, mas një vere të nxehtë, të mbushur, me shumë e shumë ahenxhe të ndryshme që një farë mënyre ja u keni kallë dasmat dhe jo vetëm. Kënaqësia është edhe jona. Po, e vërtet, një vere nxehtë, një vere mirë, me kallë gjithë. Që mirë është. Qysh ka qenë vera? Sa dasma keni qenë? Tregomi pak detajet. E di që nuk është hera parë ju që jeni të stërmbushur me... Tashmë janë bo vite që jeni pjese ahinjëve. Po e vërtit, të me thonë si vjetë ka qenë viti i 9. Vera ka qenë ngarkume, si kretë virat e tjera, por që naj numër caktu në dasmave së muj me thonë, përshka që gjithë mund rënda verës din me ushtu. Edhe din edhe me uhek, në i rast që së është për të përmenë, po me në i rastet të ndryshme, po din edhe me ushtu. Kështu që s'ka në i numër caktun kështu në detaje, po mirë. E di që e ke përmendë në shumë intervistat e tjera, po gjithë të si për shikuesit të cilët nuk kam pas mundësime të ndjek, na të rego të ti pak për vetën personalisht edhe si ka ardhë deri tek puna për me u rikëtyje, po themi, në një grupë defatorët së bashku. Tu e marë parasysh që do shta trijat në përgjithsi, që shka qenë për para, që i kanë bunë për shpia, që ka tezës, që ka halës, ku ta di ato që janë mbledh, tash më është rikëtyr, po temi, në grupet të caktuarat të cilat i thrasin dhe janë prezent në përdarësën. Unë jam Laura, Laura Hamdiu, dhe më thonë jam rritë me kongë dhe vale, që shë prej moshës 7 vjet e gjysmë në ansamblin Kastriotët, edhe ku më dheqë ekipën e valeve të vajzave. Në ndërko vite, do me thonë duke punu ashtë, në vitin 2016, në kaftu valtorët, ekipën e valtorëve vajzat dhe djemë, por që i kërkoj dhe defatorët një dasmure nëse zgaboj e Gjilanit ka qenë, edhe nuk e kisha në ekipën e defatorëve, po vajzat e kisha të gatshëm me ritëm, me krejt. Edhe i pësë, thasha, dini mi rodefit, po jo, do kong, do ashtu, do kështu, dhe ashtu fillum. Krejt me defat vogël ashtu, me ritëm nga për tavolina, të ndryshme, që shtë deri sa o fillum pak tekstet me i lidh, mas nej me i pytë nonën temra me të liken tashmë, edhe hollat e mija, kong, të ndërlidh në me dveti kështu. Edhe filloj edhe u bo një ekip shumë e mirë, pasi që s'kishte vojza shqiptare defatore. Edhe tëtë ka qenë në grupi i por që është formu, edhe që televizionet e kret nga kam përkroshëm, nga kam dhonë hapsira nga për intervistat e tyne, dhe jam falenderu se gjithë mund. Edhe kështu këna fillu edhe, ja ku jenë asat një ekip prej 33 vojzave që... Tu da, ashta me dojtë, nuk është se janë veç këtu tria, a kënë parasysh edhe... Jo, 33 vojza janë që punojnë në sezon të verës, në ndërkohë dhe ma shumë botë, kër i kam dojtë atë saktune, edhe ekipa për shambull e vojzave që janë largu, vinë në mdimojnë për shambull për me i kry dorsmat. Kështu që edhe Shami Kuqet në përgjithësi krejt i falenderaj. Prej ditës por ato që kanë qenë e deri tash këto që janë aktive ma shumë. Jo, jeni bo që sa ku jeni bashku me Shami Kuqet, vajzat? Aha, oki. Unë jam që 3 vjetë. Unë tash e 5 vjetë. 5 vjetë? Unë tash i këmë bo 2. 2? 2, po. 2. Moshat të ndryshme? Të ndryshme. Vajzat të ndryshme të cilat ndoshta kanë fillu, e kanë lonë. Po. Qoftë martesa, qoftë të ndryshimi i jetesës. Si vjetë kena martu shumë Shami Kuqe. A pas ke, oke. Kena jenë bonona shumë Shami Kuqe. Keni këndu edhe në përdarësa? Edhe shoqeve që kanë qenë dikur me juve? Po, jo, kena këndu. Kanë djesirë. Edhe në kanadji. Ka emocionet ndryshe? Shumë, me poshu që në të martu. Jënë emocionet ndryshe? Përsa për mund, jenë martu edhe vitin e kalumë, po që nuk kam bona i farahingu, kështu edhe që i nakon musafir. E si vjetë njona pri vojzave, ka bu kanadjegjen edhe dosmën. Nuk e di, aja ndjenja se që 7 vite është pjese ekipës teme dhe aja ndjenja që une i konsideroj si motra edhe ashtu i quj, dhe me thonë se po rritin edhe po më bonë si familje mas nej. Nuk di,
Ma shumë kumë kojtone, se familjor të vetë, besa se nuk aja ndjenja e përzimet, një të nko dhe knatësi, që është lumëtur edhe ka gjithë dikon që e danë, po të një të nko dhe aja mërzia që largohet, vetë vetë ju nështë ajo këtë vetë e vitin tjetër, po më momentin që bëhat nanë, nështë është ma e zarsime, unë këtë pjesë e di shumë mirë edhe është shumë zarë me menagju, kështu që, po, si të qoftë, ta është në kodë sotit, në ryshe, po në mirë kuptojnë edhe burat në përgjithsi, edhe nuk është që pe kena në farë problemi edhe nëse martohemi me vazhdu punën. Me vazhdu punën. Kjo është më e rëndësishme, edhe duhet të ndryshuar ai mentaliteti që ka qenë dikur. Duhet, normal. Që duhet të martu edhe me qëndru të shpia, me u kujdes për fëmijët, me u kujdes për shpinë. Mundet mi bo edhe kujdesin ndaj shpisë, ndaj fëmijëve, po që thashtu edhe mundet me pas një punë. Nëse danë gjitha imri. E pse jo, edhe të vazhdoj me. Po, po, pa tjetër se, unë në ndërku jam shumë e mirëkuptueshme në atë aspektin me vajzat, në lidhje me orarët, për shkakun këtu që kanë qenë martuar ose që janë bërë nana, në ndërku ja vlesha orarin, do të thonë vetëm ditën që natën me u konë në shpe, apo kupton me menaxhu dyqysh që mës me mujtë, mës me lanë punën, po të një të nko mës me lanë asë familje në anësh. Po mirë, dheri ta shkena posë mirë kupte me krejt familjartë, përgjësit qikave që nuk kam asë një vrejtja asë për prente tyne, asë për bashkëshorët atashme që i kanë, më kanë kuptu edhe i kumë kuptu të një të nko, tashë në jam, nuk jam një shefit, sa shtë me qujtë, po jam si motër, një të nko punojnë me mu, një të nko i këshiloj për të mirë, një të nko i marë me vetë i ku qkaj, edhe për gjonat e mija personale, tashë më kanë bo si familje. Edhe për që ata e një farë mërzije kër largohen edhe kër vendosin më mësë me kom pjesë e shami kuqë, po si të qofë na takomi prap jashta këtyne, jashta punës, edhe mbesëm mike shumë të mira, dhe me thonë gjithë jetë. Po thotë që është si shoqe, po ka në i moment kër shpërten Laura? Po, normal. Në i konë, po, ama edhe në i kina goti si nëndë, zonë që i kam 15 vjetë, kam jo, normal si nëndë, po. Ti pas ke fillu shumë e ri. Ka? Kje ka fillu? Kje ka fillu? Pa, dhe më thonë 13 në fakti ka posë ku ka fillu. Ka fillu. Nona e sajna punon me mu. Edhe në ndërkoj e ka po që... Sot të vendonë e di punojnë? Jo, nuk punon të shami kuqet, jo. Më kanë dimu rreth sirës, me rritë sirën. Edhe... Kjo e ka po, e posh që i përdojnë si profesion kështu dhe i thash përse për bjanë, thash diri sot i banë vitet për me e praktikon punën edhe po. Edhe është e mirë se mosha e ty në përshambull nuk janë legale me punu dikun se janë nërë 18 vjetë, kështu që këtu e kanë të mundshme me mësu edhe etikën e punës edhe punën që me konë të gaqë me përshambull. Po të njëtën ko puna jonë është atraktive se e kena edhe knatësi, dhe me thonë se... Normal, i kanë edhe ato, i kina ato problemet e tu, në orarët që s'na i respektojnë në gjanat e tila, por që është atraktive se nga bjëm u thume po venet ndryshme, kulturat ndryshme, që aja i bën që me kom pjese e grupit edhe me vazhdu, dhe me thonë me vite. A ka në i moment që keni metë ndojherë, që ka kujtu konga ose diqka? Normal. Ka gjithmonë, si raste, kush ndimon në ato momente? Kush është taj përshme? Njona tjetra, besa. Njona, po. Se ka raste kur tash në ndërku për jam marë fjallën, në ne, po jam, më së thamë, 100%, po 50% rosteve jam e vojza, dhe më thamë gjithmonë, edhe kure shë që jenë nga tru, më najkon, kur që lajone, në ashtë ta javë kujtoj në një, po këtu kurs janë nërë 4 vojza, se minimume që shkojnë dorës me janë 4, e këmë gjithë një farë mesatora, ashtu që me uni zani ma mirë, edhe defi me koni mjaftushëm, edhe në ndërku kure shojnë që ju kanë hub kongët, e mojnë ritmin e defit pak ma gjatë, nësot i kujtohet konga. Është nërmale, kjo besej se dhe këngëtartë, dhe krete kanë këtë farë, në kena hasë shumë herna për kolegë tonë këngëtartë që e kanë nga tru tek se në ka dalë një kongë tjetër krete komplet dhe u konë nërmale. Është masë nërmale, sidomos kur performancat janë drejtë për zdrejti, për para njerëzve aty, ndo njëherë, cikleti... Ka ndodhja kena nga tru dhe emnin, vend nusë se kena knu dhondrin. Po, pëse jo? E mirë fadilje, e mirë a i dhondre e më një fadel, po dhe kësi raste. Por që shqyqër zotit tham që janë pak që të zbavice, se si pun të është atraktive, po të një të nko dhe është lëllëshme shumë, e para pikë është nëzete, dhe me thonë që ekstrem shumë në mundon se zakonisht tanë pikë dili që kënojnë, e dyda është ullëtime, që është ma e lëllëshmeja pjesë. Duhet shkuar nga një... Po, për shambë, si vjetë, kena posë
raste, edhe une shumë herë të keshme që i ka gjithë po ku pigjojnë, vlo, këtë shumë larë, kena shku pej preshev, ose pej strug, dhe me thamë, shku me ma nuse, mrenda ditës, edhe një sen që kisha dosh me e cikë, se na zakonisht për e cikë i kështu publik, e shtë edhe pse e kumbo si post në faqët tonë në Instagram, që na kena probleme orare. Dhe me thonë, dasmuri nuk ta respektonë, ty dan ti mja respektu, na zakon e shkojmë njërë para gjithmonë, para asoj ore që jemi, por nuk e respektonë a i vetë, dhe me thonë, pëse ko gëzim a i vetë, është në gjendje me ta upë dorës më në tjetër, që ti e ki goditëm për shamë në ora 5 me kona tje, që si vjetë kena posë që si probleme që së ne i kanë respektu orarën, besa e kena upë edhe një, një dorësëm, që për ato në ashtë asë është kurgjosa, ju martë e kemi shumë gëzim, por që për njëve është shumë. Por gjithësi se, më së tamë krejtë, po këtë varëm e prejtë së fajtë, në dhe e prejtë. Normalisht dhe ajo tani shkakton një farë frustrimit të dasmurë, dhe dasmurë tani nuk është se flasin fjallët mira në këtë ras për kresht, përse ju keni... Që kjo është problemi që si janë mënu me na kuptu, edhe nuk kam të regu drejtë. A ju të kuptu dhe me tonë një pësë ku keni me e Ferizaj, po, a mënusën ka me morë Mitrovic. Do të thëtë që i ka mas po këti në sezon të verës, tri orë rukë, me shku edhe marë. Po shka kolonave dhe që është i organizun, ki me shku në njërë tregull që shka një parë edhe i fundit, edhe do me thënë nuk tregojshin drejtë. Veç kure më tregojshin vojza që Ljaur, pas me mënusën Mitrovic, që shkena me e zonë dorës më në tjetër, a dhësës në kanë tregu drejtë. Por që këtë vetë kam fillu, do me thënë, kur i ma rezervimat, për vitin tjetër, i pës, ku kanë me mënusën, edhe shosë so kam hapsirë me mërë dorsëmën, edhe punë e qmimit, apo kuptojnë që se pëta bënë duplë, ty komplet pëta blokonë edhe një ahen tjetër. Një tjetër. Normalisht edhe përmenda pak ma herët, mund të shkaktoj të një edhe pak nësi. Po që e është problemi, mas në një posti unë në TikTok, ose në Instagram, ose diçka, ose jës në kanor me koja, ashtu jo kështoja, unë si vjetë jem detyru që të dy dorsëma dasmurët me i vënu në kontakt në me zveti, se kësë smirë keve është, dhe kjo në komit në atilon autobank, kjo tjetëris, që shmë nëshme më rriti për 20 minuta, apri së arekës në pejë, s'ka mënë si. Dhe të e uvanu, që tashënë, ka njerë në dina me konë egoista në atë aspektin që unë po martona dhe edhe ju bëni qatë dëni, apo këtan ju kumë pagu në atë aspekt. S'mu nëshme e blej kërkan me pare diri në atë mas, se kjo tek e fundit është punë lukse. Dhe me thonë, mund është me e bo pak të, ose nuk kanë shku dhe pa defatore, kanë shku njëra të ndryshme, kanë manuse. Me momentin që vendosë me bo dasëm, në përgjësi është luks. Dhe me thonë, krejti ki me pages, po dhe nuk mund është me e blej nëse e pagun, dhe në qatë mos që të kumë pagu edhe hajde këna dhe në qatë pik, ose ki me nej deri në pik të fundit. Dhe risa du, se ti e marrë vesh, unë para prakisht ju tregoj erarin, edhe javë respektojnë atë deri në maksimum, vësh në i rast për shamu kër këna posë probleme shëndetësore, adin që... është e pa mundur me... Unë është me i qu për infuzionit edhe hajde kënda. Apo kupta në pëse si vjetë, që ashtu e kena menagju që atuar pjesë e meren, që do dy ditu së mushëm. Do me thonë se ekipa kritë bashkë. A qenë situata atil, ka posë shumë... Po mirë, në përgjësi në fund, si sezon, u kane mirë, se këto, na pëtha matë batizat dhe zbatizat kritë njerës të kanë ashtë, po si sezon ka qene mirë. Pra ju i përcelni dasmorët që nga shtëpia deri të këmarja anusës e prapë në mbramje. Në një farë mënyre jeni të zanë qëtë ditën. Qëtë ditën. Ti personalisht pesë që je gjatë qëtë kohësh me vajzat. One të ashtim rena ditës janë 3-4 dorsma, në mbramje janë 3-4, dhe me thonë 6-7-8 vore që shë janë të rezervune. Zakonisht kur shkojnë me më anuse, ka shumë x raste kur shkojnë e veç kur janë shumë largë, për shumë jashtë Kosovës. Kukës ose në Tirana, ose në Dorës, ose Prishtinë, ose Maqedoni, por që na për restorante të shumë i cënë rastëve jam e dhënë me vajzë. Atune nuk me mizon të dorësma, po një, dy, mundona më kanë me këtu. Që që e di, pa ka shumë krejtë sistemin se vetë i kumë formu si ekipë, dhe vetë i kumë menagju, dhe vetë kumë punu me qëtë punë, por që mirë, po ta mune në përgjësi, kanë shumë respekt dhe kanë shumë dashni për shami kutër krejtë. Ti pësh pak edhe vajzat, momenti ma që sharak që ju ka ndodhë ndojherë në dorsma? Diçka që ndoshta ju ka shti me qesh në momentin kër keni qenë të performu?
Ndoshta që aty ku ja kena ngatru emrat. Emrat e... Ose kur jena kon të knu e ka orë naj hall, ose naj tezet të na full TV ishe, jena pështil knejna. Knu e një kongë, ose knu e qëto, a? Cilat kongë kërkuhen mas shumë ti? Mas shumë mja vlivdu nusët. Mja vlivdu nusët? Jutna. Vërte edhe të ceremonia e konët që frik, konaj moment që dhe së më tregojnë se e din që ula ura është e qenë për gjësi si tip edhe... Si mësuse në këtë ras, po di ka njerë edhe one me reagu, për shkak që janë do gjona detajet vugle që kom qef me i arru, për shambull. Ti po shkon dorësën për arron defin, pse po shkon? Ti din që qëtë pune ki, qëtë profesion. Diri sa ja kumlo me kuptu këtë pjesë, mi u thonë, që shkon për shambull një muzikant, mi i rohë sintit edhe lënë sintin shpesh, qa lypa ja të. A po këta, jutë një të nësane keni dhe jo. Mi thonë, kri që ja kanë obligime, kanë këndimin edhe vejshën e vetë me def. Janë asistentet ato që i menagjohën bashkë me mua, do me thonë ato mirën me pjesën e organizimit kur shkojnë, mirën bashkë krejt, si me pagesat, si me krejt, po këto tjera të janë pak matë lira, edhe i shumë herë reagoj se qysh harohet shamia, për qatë punje të e bo, dhe për një mujë ditë dhe qysh aja farë luga e ma, dhe për e thamë. Po ka posë rose edhe që dhe ishta me ndëllidhë, frekë këmë kanë kalëzu, shumë frekë, që se këmë ditë në ceremonit konës kanë kesh. Në me thonë që kona është pa def, edhe është këtë komplet tekst vajtus, në të kuptem, edhe ju thashtë nësë më këti këtë tregu, tha po nuk e di, tha s'kena kuptu. Nuk banë, thashtë bëllën qatë pjesë. Atë po të njëtë në kodhe i kuptaj se ka posë momente kur edhe vetë jem konë prezant, edhe jem konë pra paskin kështu të inqizu gjithë mund të i marë video, edhe muat njëtë në ku mu ka kish. Por që nuk javja pa të farë njënjën e muni keq, apo të vazhdanit gjithë më kështu se e di që tani mund më nga trua dhe habitën, e mundet më prishkre. Por mirë, to i kena zakonshme. Zakonshme, pa dyshim. Dhe normalisht duke marë parasysh që në shumë dasma më renda sezonës, është pa mundu pa pas kësi loj momentesh. I përmen pak ma herët edhe ultimet jashtë vendit. Si ja dit një tani me menazhu këto edhe, kur përmendet Kuksi dhe vendet tjera të cilat ndoshta, nuk është se përkojnë pak me kongët që i këndojnë. Me tradita tona, po gjithësësi edhe me kongët që kërkojnë dhe këndohen në anën. Zakonisht këta që janë, po flasë për pjesën e Shqipëris, Kuksi po, shkak që zhurin e ka ofër, dhe me thonë, realisht i kënë tradita të njëjta goti si Kosova, po edhe ndurë se dhe në Tiron, tash në Tiron kemë frekë, para njove, edhe ato zakonisht janë o e ko gjyshin me priardit Kosovës, dhe me thonë të tila, por që edhe andej kanë fillu dhe me thonë njëjtë me kuptu kongët e tona, me kuptu punën e defit edhe me marë, për ma që dëni mësë të flasa, ta e kanë tradit dhe me thonë kështu, edhe Presheva Bujanoci që gjithmonë janë prezent gjithë sezon. Përderisa edhe në Turki jena konë. Edhe në Turki? Do vjetë, po. E tash këtë vitin atë tu në Gjermani dhe në Zvicër. Në dasma? Po, dasma, kismet. Se vizat nga patën bloku shumë, her këna posë tisat e ndryshme, po dy her këna aplikuna i kanë refuzu, edhe mo e patën mlonë këtë pjesë, tash jemi pa viza, edhe për shpesojmë që këna me bashkëpunu atje, edhe për evente, edhe për ahinjë familjare, po edhe për evente të festave. Të tjera, të cilat, veçte janë organizuara gjdo vjetë. Sidomos në për këto vendet ku ka një shumicë shqiptarve, gjithmonë ka organizime, qoftë për festat e kombëtare, të marsi. Po, të marsi, festa e pavarësis, të ndryshme. Festa pavarësis, da shta thëmë, 28 nëntori, e kështu me rallë, kështu që gjithmonë ka organizime të tila. Sa është e fështirë mi menazhu vajzat, si do mos këto që janë në moshë të re, edhe i përmende pak ma herët ato qeshjet, ato momentet që ndodhin. Tani, 33, se cilja e ka mendimin e saj, se cilja e ka, po themi ndo njëherë është pa disponim, ndo njëherë është. Se cili i kemi ato të lashe tona? Ti, të ne munduna gjithë mund mja thonë që atë pjesën pa disponimit kër jemi, du me me lanë që aty prej ku njësemi. Dhe me thonë prej, këto zakonisht në sezon të verës bashkjetoj. Dhe me thonë kritë rinë me një banes, përshkak që janë të fshatrave, edhe dhe me thonë nëse kryshmi dorës më në 12 njona, u deshke me mri, unë sidomos edhe shoferat që i kom gjdo vit, u deshke me mri në 3-4 në shpe. Dhe me thonë, këshu që e poshë si zgjidi, bëse duva me prend, edhe dhe me thonë bashkjetojnë, hajnë, pinë, flajnë, edhe prej banesis njësë në kretë. I kam në menagjim se i kam ndërte i stamen, e marë gjdo vetë atë,
Mi menaxhu 33 vajza është zor, normal. Këtu edhe motra, këtu dyja janë motra në mesvit dhe janë të kundërt as i tipa. Kërkesat i kanë të ndryshme, po unë i falenderoj shumë që janë shumë qika të mira. Edhe më kuptojnë shumë, po të një të kohë thash më nuna dhe me i kuptu në përkrejt situatat. Kërkesat që i kanë sezon janë, apo më leni se paradite se mazit e kam shku më një darsëm, familjare, ose apo në alen mëram jetë lirë se kena me dole, kena bo plan bashk, po mirë është, po gjithësi mirë është. Po, thash unë, në atë aspektin e pa disponimit, jam, edhe unë ka njëre shumë pa disponim, së përkrejt njerëzit, po mundu me atë pjesë me elon, prej aty ku nisemi, përshkak që tasma është që me shajtë për qatë person, ose kana gjegje, ose synë e ti, ose fejesa, për qatë për shkojmë. A ti nuk i interesant të qëfar gjendje e ki, kështu që na mundu me, edhe nëse shpirtnisht nuk jemi jirë kështu emocionalisht, mundu me me dhonat busqeshën tonë edhe dirin maksimum. Vajzat e vjetra, na të kuptim shami kuqit ma para që në kanë, e kanë mësu etikën e punës, e kanë mësu sjelljet, edukatën e punës e krejt. Këtyne, këto që po vazhdojnë tash, bile para një ove dy, tash, kini pos parasyve, vojzat i tjera qështë jënë silë dhe qështë e kanë menagju punën, kini dhe me thonë me podi shkatë mirë, edhe vazhdojnë një qështë e kanë majt ato dheri tash, edhe jo një të në kohë. Eshtë përshpresojna, po nej, se këto më i kam që 2-3 vite dhe i një, po edhe vajzat e reja që i kanë ardhë, shumë mirë jena mirë kuptu, se besa tashti ato këshumë 3, 2-13, diri sa po vinë moshën, po mbje su kur vajzë e jeme me ka, po mirë, përgjësisht. E përmende edhe këtë pjesën, kur në një herë duhet këtheheni edhe në 4 më gjithë? Jo në një herë, në sezonë gjithë. Gjithë, gjithë natë. Gjithë natë, 3-4, si dë mos, kër jemi jashtë shtetit, a jashtë diskutohet. Në sezonë mundona mës me marë dasë ma larkë, si dhe mos në dorë së Tiranë, se ku kësën e kemi ma ofër, edhe Kërqova, është ko kërkisa shumë, edhe janë njërës ma mitë pritësa najherë që kena hasë, por që mas po këti rrugë 3 orë vetëm e shku, dhe me thonë, po duhet me e logaritë cukër me i bloku 2 dorë, së ma për që të. Por që kodas morë që insistan qatë shumë, dhe me thonë me kom pjese a hingut të ati, edhe e marëm si event dhe realizojna. Dhe i tash, po tham, jam falinderuse për vojzat, për dasmort, për kret ata që nga kanë zgje, edhe publikisht i falinderoj shumë, edhe për shpesojnë vitin tjetër tash. Halo, mami. A të flasim pak për bakshishet edhe për... Kena dhe bakshishet. Kena dhe bakshishet. Kur janë veç vojzat me defa po, kur janë me tuponat, na i morin ata gjith. A po, do me thonë tuponi përfitoj ka ndaj defatore. Gjith na i morin ata. Atë tuponat e kanë gjithmonë bakshishin e vetë. Po edhe nëse e kanë njëtë me avqit, ty ne avqesin ata, po së është problem. Bakshishet i morin vojzat, të nësë përfshinat e pjesa e bakshisheve absolutisht. Do me thonë, kreqa i kanë, indojmë të në me zvete. Ma herët kem të e diskutu që të pjesën e bakshisheve, edhe pagesave, kështëm për gjithsi. Po mirë, dikut i karo ma shumë, dikut ma kjallë. Barabar, di dojnë a kejtë. Barabar. Sa është bakshishe maj madhë që kanë marë ndoj herë vajzat? Për këtë vetë? Për këtë verë, po ndoshta edhe verë atiras. Për këtë verë, në Kërqovi, 400 euro. 400 euro, kanë marë vajzat bakshish, dhe me thonë për një dasmë. Cilat nga qytetet japin bakshish, cilat janë ma dorë shlirë? Sti, për te gratë, shumë pak. Zakonisht ku qëllojnë burë, gratë ma dorë shumë burë, a? Jo, për se gratë, ta shti për thamë kështë pa modestina. Zakonisht në kuletë, ku shkuna na përdorës, ma nuk kena pare me vitë. 5 euro, 10 euro. I kemi buskuqet. I kemi po buskuqet, i kemi gjonat e ndryshme, kështu që janë burat ata që i mojnë ma shumë. Paret edhe janë ata që japin ma shumë. Më varët, dorës ma ka, po thamë, në kritë treva qiptare, Frizoj ka qenë 2 vitet e fundit, 3 vitet e fundit, fakt, Prishtinën e kemi gjethë, si do mos për kana gjegje. Frizoj ka qenë ai veni që kena posë si vjetë pak ma shumë, Suare ka mësë të flasë, që jena gjithë, Prizërene. Po, Prizëren ko bakshishe pak ma shumë. Ata din edhe një të nko më të nëzirë që të farë bakshishit që të ajopin, kërkojmë pak ma shumë
me këndu. Po, Laura, tash jemi te minutat e fundit të bisedës, gjithsesi unë kënaqem të bashkëbisedu me juve. Në fund e kemi lënë krejt edhe performancën e vajzave, po gjithsesi është momenti për ty me i falendëru ata që kanë qenë përkras gjatë gjithë këtyre viteve, sepse e di që pa përkrasit nuk është e mundur të menaxhohet as ky numër i madh i vajzave, po as ai numër i madh i dasmave, sepse është një punë e jashtëzakonshme. Po, unë gjithmonë e kam thënë, mas pari jam falendëruese ndaj Zotit, që është risk i jam i kjo dhe i vajzave të një të nkohë, se këtu po bashkëpunoj me mu, kjo është interes reciprok, për mu si për vajzat. I falendëroj që jam i kuqit prej të parës deri të fundit kështu, dasmor të ata që na zgjedhin me ka nga pjesë të tyne për ditën e tyne ma të rëndësishme, edhe krit bashkëpunëtor të me producentat, muzikantat, kolegët, kështu më përgjësi që na mirë kuptojna për ajenge puna mikrofonit që na vynë, puna e zanet, dhe me thamë përgjësi kështu, dhe producentat që i bojmë kongët për gjirimet viti 3 edhe jemi prezent gjirimet viti 3. Kështu që më saraj me e falenderu familjen tam që e kam përkrajën matë madhe gjithmonë. Edhe një që është të mrafa. Edhe vajzë. E luta, di tri herë, apo vjen? Nuk e ardhjo, edhe pak. Ishte shumë knaci edhe një herë, i falenderoj edhe juve vajza. Po i falenderoj gjithashtu edhe ata që na përkrajën gjithmonë e kemi Bermax, platformën Telkos dhe pastelin me produktet e tyre për make-upin. Ndërsa unë ju falenderoj nga Studio 410, po gjithsesi do t'i lënë në shoqërinë e Shami Kuqeve. Ju falenderit për vëmendjen. I don't know.